vetët shoqërisë në përgjithësi. Vretjet procedurale nuk janë çeshin kushtet tona. Ishin friga jon se duke shkelur këto vretje procedurale do ta vanojmë çështjen. Për shkak se janë vretje të cilat burojnë nga ligji, janë segmente të cilat i kërkon ligji. Dhe kjo dëshmua pastaj kur Ministria e Administrimit Pushtetit Lokal, si organi i cili mbikëqyr çdo vendim të komunës, filloi të kërkojë dokumentacion shtesë nga komuna. Për shkak se ata nuk munden me dhonë pëlqimin për një vendim, nëse nuk është në përputhje me ligjin dhe nuk është i kompletuar si dosje, si dokumentacioni i cili kërkohet në bazë të kritereve të caktuara. Fatkeqësisht, domethënë ndodhi ajo që ne kishim shfaqur si breng, dhe kjo krye kput në bazë për shkak të kokfortësisë së kryetarit në këtë rast dhe mungesës së bashkëpunimit të cilit ne i ofruam. Siç e dëgjuat, ishim të gatshëm edhe për seancë të jashtëzakonshme në çdo kohë, vetëm që të plotësohen gjërat dhe të kalojë si është më së miri, që edhe pas një kohë kur do qoftë ajo edhe pas 10 vite, kushdo që ta merr dosjen së nil për ta shikuar, të jetë çdo gjë në rregull. Mirë po, me gjitha të kryetari procedoj me rendim me votim dhe me 26 vota të PDK-s, LDK-s, koalicionit që udhëheq me Prishtinën, kjo kaloi. Duhet të thënë që nuk ishim vetëm asamblesë të televizës vetë dosjet që votuan kundër, kundër votuan edhe asamblesë të Aleancës për Armërinë e Kosovës, të AKR-s dhe një përfaqësues i Nismës i cili është atë në kuvendin komunal. Po, pra jo, përveç këtyre kishte të bënte themi edhe me periudhën, pra 99 vite. E kishim hallin të periudha për shkak se 99 vite për një festival menduam se është gjatë. Sa mund të gjithë ne dimë që Sun Hill është Dua Lipa, sa mundet me qenë karriera artistike Dua Lipës. Ne ofruam variantën të ndryshme, kërkuam që tipet për 15 vite, pastaj me mundësi të vazhdimi pra për 15 vitet e tjera. Është problematike kjo ndarja e pronës publike për vitet gjata. Është faktikisht është gati shitje, vërejt se ligji nuk e lejon me shitë tokën e shtetit, atëherë është caktuar 99 vjeçri si periudhë. Komuna e Prishtinës asnjëherë nuk i ka ndonjë një operator ekonomik, se duhet të një gjë, Sun Hill SHPK është operator ekonomik. Dhe normal dihet në opinion që organizon festivalin shumë të suksesshëm të Sun Hill. Dhe ke rastin për shembull klubi më i trofeshëm Kosovë, Prishtina, për vite të tëra ka kërkuar një lokacion 1 hektar, pikërisht në këtë zonë dikun në Bërnicë për ndërtimin e stadiumit dhe kuvendi komunal që në atë kohë dhiçej nga Lidha Demokratike e Kosovës për vite të tëra nuk e ka ndarë një parcelë të tillë derisa dikur vonë niveli qendror ka ndarë. Po ashtu është rasti me në Hajvali me fushat e Federatës Futbollit Kosovës, po ashtu i ka ndarë kuvendi komunal për 40 vite. Domethënë 90 vite ne e mendojmë që është shumë për një festival të tillë, pa marrë parasysh që nuk e kemi asnjë diskutim që Sun Hill është shumë i nevojshëm, është i domosdoshëm për marketing, për PR, për çdo gjë të mirë që i sjell.